Në Kosovë, kryeministri Isa Mustafa bëri të ditur se bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë pritet të vazhdojnë më 25 gusht. Në këtë round pritet të trajtohen çështje që kanë mbetur të hapura që kanë bëjnë me energjinë, telekomunikimet, lëvizjen e lirë në veriun e Kosovës dhe asociacionin e komunave me shumicë serbe. Nga Prishtina njofton korrespondenti Leonat Shehu. Kryeministri i Kosovës, Isa Mustafa, bëri të ditur sot se bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë pritet që të vazhdojnë më 25 gusht. Takimi i arsyeshëm i grupeve punuese do të mbahet më 24 gusht në Bruksel një ditë para takimit në nivel të kryeministrave, ku pritet të trajtohen çështjet që kanë mbetur të hapura e që kanë të bëjnë me energjinë, telekomunikimet dhe lëvizjen e lirë në veriun e Kosovës. Pjesë e vështirë e bisedimeve pritet të jetë edhe asociacioni i komunave me shumicë serbe. Beogradi kërkon më shumë autonomi të asaj që ai quan bashkësi e komunave serbe, por Prishtina ngul këmbë se ky asociacion nuk do të ketë pushtet ligjvënës e as ekzekutiv. Është punuar edhe gjatë kësaj periudhe, por më tepër në nivel teknik. Është vazhduar të punohet në Brukselën sa i përket parafrimit të disa zgjidhjeve lidhur me asociacionin e komunave. Ka akoma çështje të hapura dhe ne do të mundohemi që gjitha këto çështje të parafrojmë. Kur flitet për parafrimin, do të thotë ne insistojmë në atë dhe do të qëndrojmë në mënyrë konsekuente që mos të asociacionit mos ketë asnjë përgjegjësi ekzekutive dhe të mos jetë pushtet i tretë në Kosovë, por të gjendet mënyra se si asociacionit do të përkrahet, do të ndihmoj zhvillimin ekonomik, kulturor, arsimor edhe zhvillimin tjetër të komunave me shumicë serbe. Kryeministri Mustafa tha se Kosova ka shprehur qëndrimin e saj lidhur me nënshkrimin e këtyre marrëveshjeve, të cilat sipas tij duhet të nënshkruhen të gjitha së bashku. Do të thotë parimet themelore për asociacionin, kodën telefonik, i cila është kryer nëse ndërkohë nuk është penduar dikush, pastaj do të kemi çështjen e energjisë dhe çështjen e urës mbi për ne i kemi dhënë qëndrimet tona dhe në zyrës së zonës Mogherini se ne dëshirojmë që vetëm si pako të arrim këte, jo e të nënshruat si pako, do të nënshruat veç e veç do njera, por jo që njera për i marveshjeve të metët ma vonë, sepse pastaj dyshojmë që në qofë se në betët diska ma vonë, ajo do të stërgjatët edhe është në fështirë të arrijet. Edhe kryeministri serb Aleksandar Vučić ka paralajmëruar se marveshjet të reja mund të pritën para 27 gushtit, kur pritet të mbahet takimi i lartë i Vjenës. Diplomatët perëndimor thonë se arritja marrëveshjeve mund të jetë me rëndësi vendimtare për përparimin e të dy apaleve drejt integrimeve evropiane dhe posaçërisht për Serbinë e cila pret hapjen e kapitujve të negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.